Qka shqiponja që dërt lot, vit e saj ka humbur sot. U trodh toka si e tërbuar, thua kush në kam alkuar. Zemra dridhet, syt lotojnë, lutën dhe ndim kërkojnë. Os të ketë më të lënduar, se zemër në kanë të coptuar. Ditë nëntori, ditë e zezë, ku nëna kërkon pak shpresë. Fëmija ti dali gjallë, si duron më thoni valë, dhe shqiponja zduroj dotë, bitë e saj vajtoj sotë. Për tragedin që ndodhi sotë, s'ka shqiptar që nuk dërt lot. Pritëm të festojmë festën e flamurit, sot të plas zemra dhe më pas prej gurit. Pse kështu me ne mërë sot, në bërë Shqipën me dërt lot. Në ditët e festave për liri, në këto ditë po na bën me mbajtësi. Me lot në sy më Shqipëria nën, ty fjallë sot, tu me ty thënë. Nga Prisheva në Qamëri, në Kosove në Malësi, Shkuptetove Gostivar, qajmë për ty se jemi Shqipëtar. Nuk ndajmë Shqipëtarët me kufi, s'pashku ishim e do jemi në përjetësi. Si rëgzime në tragedi, të gjitha trojat shqiptare janë.